Kryeministër, jemi këtu me gjithë grupin e kandidatëve të listës fituese të Elbasanit. Janë 19 kandidatë, sipas numrave 5 janë në listën e mbyllur dhe 14 janë në listën e hapur. Jemi siguruar që lista të jetë gjithëpërfshirëse në të gjithë territorin e qarkut dhe i gjithë territori të ketë njerëz që e përfaqësojnë denjësisht qarkun. Janë 60% e listës janë meshkuj, 40% janë zonja, dhe kjo është shpërndarë dhe në listën e mbyllur dhe në listën e hapur. Mosha mesatare e listës është 41 vjeç, që është një listë e re, është 4 vjet më e re se mesatarja kombëtare e listës. Kemi 3 deputetë, 3 kandidatë të cilët janë nga lista e deputetit që duam. Kemi profesione gjithashtu, kemi 4 mjek, 4 jurist, 4 ekonomist si pjesë listës, që janë dhe ndër profesionet më përfaqësuese të listës Elbasanit. Gjithashtu kemi bërë dhe një ndarje territoriale për mënyrën se si do të funksionojë puna gjatë fushatës, dhe nëpërmjet dhe kësaj ndarje territoriale do bëj dhe prezantimin e kandidatëve. Bora, cilën s'ka nevojë ta prezantoj gjatë, sepse është ministrja jonë e rinisë që ka bërë një punë të jashtëzakonshme me fokus tek rinia dhe sjelljen e agjendës së rinisë në qendër të diskutimeve politike gjatë gjithë këtyre 4 viteve, e cila bëri rrugëtimin e saj të parë si pjesë e platformës së deputetit që duam tashmë në 2021-shin, dhe më pas dhe drejtoi procesin e sjelljes së prurjeve të reja në deputetin që duam tani. Do të koordinoj punën e skuadrës tonë, e cila do të fokusohet në zonën e Librazhdit dhe Drenjasit. Në zonën e Librazhdit kemi Olcin Komicin, një jurist profesionist i cili ka një eksperiencë gjatë në punën kryesisht me çështjet e pronave, në çështjen juridike. Ka punuar në një seri institucionesh që e lidhin me çështjen e menaxhimit pronave, ka punuar me grupin që është marrë dhe me ligjin e 2020, që është ligji i ri i pronave, një njohës i mirë i detajuar këtyre çështjeve, por dhe një person i cili ka dhënë një kontribut gjatë dhe në gjithë elementët e reformës në drejtësi, si pjesë e grupeve të punës atëhershme. Dhe më pas ka gjithashtu një karrierë në atë proces. Olsi do të jetë personi që do të fokusohet tek zona e Librazhdit. Kemi gjithashtu Elën, Ela Toçka, që është një vajzë nga Prenjasi, një vajzë e re, një profesioniste me emër shumë të mirë në qytet, por edhe një vajzë e cila ka bërë gjithë rrugëtimin brenda partisë në Prenjas, në role të ndryshme brenda partisë, dhe një kombinim shumë i mirë midis dhe kontributit politik, por edhe kontributit profesional. Kemi Ermalin, i cili gjithashtu është pjesë e listës mbyllur. Ermali vjen nga një eksperiencë e gjatë administrative në Ministrinë e Arsimit, më pas në Ministrinë e Ekonomisë, më pas ka shërbyer dhe në Këshill të Ministrave në zyrën operacionale të situatës me të dhënat mbi mënyrën e funksionimit të qeverisjes. Ermali është arsimuar për inxhinier në Itali dhe më pas në Angli. Ermali do të ndjeki kryesisht zonën e Belshit, nga ku ka dhe origjinën e tij, të familjes, por dhe zonën e Cërrikut dhe të Peqinit. Në Belsh kemi Ervinën, e cila vjen me një eksperiencë gjatë administrative në qytet, ka shërbyer në bashki për një kohë të gjatë, një ndër familjet e rëndësishme të Belshit dhe që sjell eksperiencën vendore të gjës. Kemi Geldonin për Gramshin, i cili është një mjek me shumë eksperiencë, studiuar në Itali për mjekësi dhe më pas është specializuar në Shqipëri për neurokirurgji, dhe vjen nga një familje e rëndësishme në Gramsh, me një histori sërish edhe familja e tij në çështjen e shëndetësisë, por dhe mamaja një mësuese me emër te mase të mirë në qytet. Geldoni i bashkohet skuadrës një mjek i cili vjen për kontribuar në qytetin e Gramshit. Ndërkohë që në Peqin kemi Sajmirin, një me shumë eksperiencë. Saimiri, përveç ka qenë kryetar i bashkisë, ka qenë deputet për këtë mandat, po një person i cili në qytet çdo herë që dikush ka pas një problem, ka qenë një adresë, një numër telefoni gjithmonë i hapur për t'u përgjigjur shqetësimeve që qytetarët kanë në Me vim më pas në zonën e Cërrikut, ku kemi Shkëlqimin, Shkëlqim Bullari, një sipërmarrës në agroturizëm, por edhe në bujqësi, që përfaqëson më së miri ato që janë problemet, shqetësimet e zonës, po dhe një person i cili ka qenë një njeri që ka bërë një ndërveprim të vazhdueshëm për tipologjinë e zonës dhe problematikës që zona ka. Vim më pas në qytet, se i mora me për të ardhur në qytet, ku kemi profesoreshë Evisin, e cila do drejtojë grupin që do të shofi kryesisht. Evisi me eksperiencë jashtëzakonshme, nuk ka nevojë shumë ta prezantoj, po një ikonë e ndërlidhjes së vlerave më të mira që ka qyteti, arsimin, qytetarinë. Evisi do të drejtojë grupin që bashkë me Lencin Florenc Spahon, i cili është një mjek me eksperiencë, gjithashtu deputet, do të mbikëqyri, do të koordinojë punën në një rajonin 4, 5 dhe 6 qytetit, ndërkohë që Desantila, gjithashtu një mjeke, gjithashtu deputete, do të mbikëqyri dhe do të koordinojë punën në atë që ne quajmë zonën e Shkumbinit poshtë, dhe kjo është njëra skuadër që mbyll dhe ose organizon punën në gjysmën e qytetit. Adi më pas, Admir Qose, është një djalë i ri i cili ka bërë një rrugëtim që ka filluar nga freshi në ditët e para, që para shumë kohësh, duket akoma i ri, po ka bërë një rrugëtim të gjatë në fresh që nga organizatat e thjeshta dhe gjithë rrugëtimin institucional dhe sot është pjesë e skuadrës. Admir Adi do të ndjeki bashkë me Aulonën, e cila është nënkryetarja e bashkisë deri para se të ishte kandidate, një person e cila ka lidhje shumë të ngushta me qytetin dhe një kontribut gjatë administrativ në qytet me dy mandate me kryetarin e tanishëm dhe një mandat më parshëm me Qazimin më përpara, e cila do të koordinojë punën në rajonin 1, 2 dhe 3 të qytetit, dhe më pas Agroni, i cili është ishte deri para pak kohësh drejtor i spitalit, një person prapë i qytetit me një eksperiencë gjatë administrative në shumë procese administrative dhe në shumë institucione gjatë gjithë këtyre 25 vite, 30 vite të fundit. Agroni do të koordinojë punën e asaj që është pjesa e Shkumbinit sipër dhe me këtë grupim kemi shpërndar pothuajse gjithë pjesën që mbulojnë në territorin. Kemi gjithashtu Luanin, Luan Duzha, i cili është deputet i listës tonë ekzistuese, një person që ka qenë sërish një person i gatshëm gjithmonë të përgjigjur gjithë problemeve që njerëzit e komunitetit kanë, dhe ka qenë një derë e hapur për të qarë hallet e njerëzve në shumë pjesë të territorit të Elbasanit. Dhe kemi pas grupin e tre deputetëve që duam, Sarën, një vajzë shumë pasionante për qytetin, e cila ka pas një rol aktiv në komunikimin publik të problemeve që qyteti dhe të rinjtë kanë. Kemi Arlindin Kullollin. Arlindi është një mjek i ri, ka mbaruar studimin për mjekësi dhe më pas specializimet gjithashtu. Është Arlindi i bashkohet skuadrës si pjesë e deputetit që duam, dhe Musa Coha, i cili është një djalë i ri i specializuar në ekonomi, por që Musa është djali më i ri, është 26 vjeç, është më i riu i skuadrës. I bashkohet skuadrës kryesisht me fokus tek inovacioni, tek teknologjia, ke startupet, por edhe ke zhvillimi i turizmit, dhe me këtë panoramë është lista e gjithë këtij, le të themi, buqete njerëzish, të cilët përfaqësojnë në mënyrë më të mirë vlerat e Elbasanit dhe synimin tonë që në këto zgjedhje jo vetëm të marrim rezultatin më të mirë, po synimi është me numër, ne synojmë të marrim mbi 100.000 vota në Elbasan bashkë me votën e emigracionit. Mirë, shumë mirë, unë nuk besoj se kam pas ndonjëherë kandidat për deputet që janë prezantu 3 herë, kështu që kjo tregon sa të rëndësishëm edhe sa të vlerësuar jeni të gjithë. Sidomos Sara që e kemi edhe kandidate për kryeministre të Shqipërisë 2040. Shumë faleminderit edhe dua të falenderoj edhe kryetarët që janë këtu të pranishëm, se besoj që janë të rëndësishëm gjithmonë për vlerësimin e Partisë Socialiste nga komuniteti. Edhe dua të ndaj me ju disa mesazhe që ma ha mendja është e rëndësishme të jenë në qendër të komunikimit tonë në të gjithë territorin me të gjithë qytetarët. Pa diskutim që çdo gjë që lidhet me jetën e përditshme të qytetarëve, që lidhet me jetën e përditshme të komuniteteve, të kategorive të ndryshme, është shumë e rëndësishme. Pa diskutim që të gjitha punët e bëra në infrastrukturë, qoftë në infrastrukturën rrugore, atë urbane ose rurale, qoftë në infrastrukturën e shërbimeve arsimore, shëndetësore, qoftë në të gjitha aspektet e tjera, është jashtëzakonisht e rëndësishme. Dhe pa diskutim që edhe në qarkun e Elbasanit, volumi i punëve të kryera dhe kombinimi i investimeve mes qeverisë qendrore dhe pushtetit vendor është më i madhi ndonjëherë në gjithë këto 35 vite, por përtej faktit që pa diskutim ne do të kemi mesazhe drejtpërdrejta për të gjithë grupet e interesit, për të gjitha moshat. Mesazhi më i rëndësishëm dhe momenti më i rëndësishëm i këtyre zgjedhjeve është përtej të gjitha këtyre. Dhe është përtej të gjitha këtyre sepse këto zgjedhje përkojnë me një moment të jashtëzakonshëm historik ku për herë të parë mundësia e hyrjes në Bashkimin Evropian të Shqipërisë është jo vetëm reale, por është aktuale. Nuk ka qenë deri më sot aktuale. Ka qenë reale, sepse në vijimësi na është thënë dhe na është konfirmuar dhe rikonfirmuar nga partnerët tanë edhe nga Bashkimi Evropian dhe nga qeveria e Bashkimit Evropian, që është Komisioni Evropian në Bruksel, që Shqipëria e ka vendin në BE, që Shqipëria një ditë do jetë në BE, që ne ju duam në BE. Por, kjo ka qenë gjithmonë një projeksion në të ardhmen. Sot, ky është një moment ku kjo mundësi është aktuale. Është hapur një dritare që nuk do të rihapur për një kohë të gjatë. Kjo është shumë e rëndësishme për t'u kuptuar në radhë të parë nga të gjithë ju dhe pastaj për t'ia bërë të gjithëve të qartë që tani është mundësia për të bërë histori dhe ka përkuar me një palë zgjedhje, sepse mund mos ishin zgjedhjet mes. Ne i kemi hapur negociatat vjet dhe objektivi super ambicioz i vendosur dhe i dakordësuar me Komisionin Evropian dhe i dakordësuar me udhëheqësit e shteteve anëtare, me kryesorët, unë kam folur personalisht dhe natyrisht përtej asaj që unë kam dëgjuar prej tyre. pa fjalën e tyre komisioni nuk mund ta dakordësonte që në fund të 2027-ës të mbyllen negociatat me Shqipërinë. Pra, fund i 2024-ës, fundi i 2027-ës, faktikisht janë 3 vjet. Mund mos kishin qëlluar zgjedhjet në mes. Kanë qëlluar zgjedhjet në mes. Dhe është themelore që zgjedhjet ta konfirmojnë fuqishëm këtë vullnet përtej partive, përtej ngjyrimeve dhe preferencave apo pakënaqësive, sepse ky është një objektiv mbi të gjithë ne dhe është një objektiv që nuk realizon rritjen e pagave për një pjesë sot, që është një nga gjërat e fushatës, por realizon kalimin në një nivel tjetër komplet të një populli të tërë, edhe për fëmijët, edhe për më të rinjtë, edhe për ata që s'do votojnë në 11 maj, që janë 14 vjeç, dhe që mbas 4 vjetësh do jenë 18 vjeç, do marrin pasaportën. Dhe nëse në 11 maj të gjithë shkojnë në votim me këtë qartësi, atëherë negociatat mund të vazhdojnë pa asnjë lëkundje, që do të thotë në 12 maj ne kemi punën tonë, numërimi i votave, komisione, dhe da, por ama ata që shkojnë në zyrë ditën e hënë, çdo të hënë, për të punuar me negociatat, që janë rreth 1000 veta në të gjithë rrjetin e punonjësve të shtetit, nuk duhet të kenë asnjë lëkundje, asnjë luhatje, asnjë shfokusim. Dhe ata që janë në Bruksel do të marrin mesazhin shumë të qartë që populli shqiptar konfirmoi vazhdimin e negociatave. Jo një lëkundje duke futur në mes qoftë edhe një rrjedhje sado të vogël të kënetës apo të moçaleve të vogla që janë krijuar rreth kënetës edhe që i thonë vetes jemi parti të reja, jemi e rinia që po vjen me baballarët dhe me tezët në listat e mbyllura. Kjo është esenca e 11 maj. Dhe kjo kërkon disa sqarime, shpjegime që janë të nevojshme, sepse ka njerëz sot që thonë, ama ça është ky muhabet tash i 12 vjet nuk na futën në BE, tash do na fusin në BE në mandatin e katërt, se doni mandatin për vete, se as nuk keni për të na futur në BE, se ne e para Serbia ka filluar negociatat në vitin 2014. Sot jemi 2025-a, Serbia është mbrapa nesh. Mali i Zi i ka filluar negociatat në vitin 2012. Sot ne e kemi arritur Malin e Zi dhe jemi krah për krah dhe plani është që ne dhe Mali i Zi të hyjmë në BE dhe BE-ja të japi një sinjal të qartë që po zgjerohet dhe po riunifikohet, se ky është qëllim gjeopolitik. Prandaj ne jemi sot me fatin europian që na buzëqesh për herë të parë, konkretisht. Për herë të parë, në 91-92-shin shqiptarët votuan përtej. Në 92-shin shkuan shumë përtej. Megjithëse unë nuk e votova PD-n as atëherë, them drejtën, edhe jam shumë, shumë i qetë se këtu një pjesë nga ju Nuk votova asnjë, në fakt, se çfarë të votoja, të votoja partinë e Ilir Bejtës, nuk kishte kuptim, po votuan për t'u ndarë nga një sistem dhe për të futur një sistem tjetër. Pra që votim gjeopolitik. Për herë të parë kemi një votim gjeopolitik këtë herë. Dhe Maqedonia është bërë kandidate për t'u futur në BE në 2005. Sot akoma s'i ka hapë negociatat. Ne i kemi hapë negociatat vjet dhe mund t'i mbyllim 2027-ën, që është një shpejtësi marramendëse, sepse ne kemi punuar për këtë ditë. Ju besoj e kujtoni, po do t'jua kujtojmë gjithëve që kur na thoshin, komisioni thoshte të futet Shqipëria, çohej një Holanda jo se kemi ca vrejtje, se kishin hallin e zgjedhjeve që kishin atje, çohej Franca jo po shiko se duhet reformojmë një herë gjithë BE-n, pastaj të fillojmë të fusim të hapim negociatat me këta tjerët. Dhe na kthenin mbrapsht, 3 herë, 3 vjet rresht na kanë kthyer mbrapsht. Unë ju thosha, ne do vazhdojmë punën që kur t'i hapim negociatat, të jemi shumë më përpara dhe nuk do rrimë të presim. Dhe sot, pikërisht se ne kemi punuar, pavarësisht se nuk na i kanë hapur negociatat zyrtarisht dhe nuk jemi ulur në tavolinë, kemi fituar shumë kohë dhe mund t'i mbyllim deri në 2027. Do të jetë rekord në gjithë historinë e integrimit. Rekord do të jetë. E filluam nga vrima e fundit e kavallit, nuk na hidhte njeri syt atëherë. Nuk na hidhte njeri syt fare, fare, zero. Dhe sot mund të jemi vendi që i ka bërë negociatat më shpejt nga të gjithë, 3 vjet, nuk ndodh. Por ama duhet ta kuptojnë të gjithë që negociatat janë një punë kolosale, janë si faqe, faqe, afro 300.000 flet, që jo që duhen lexu, po janë ligje, janë vendime, është një kuadër i tërë rregullator dhe janë edhe marrëveshje të vazhdueshme. Nuk ka asnjë mundësi nëse ne lëkundemi në 11 maj. Sikur 3 muaj të kalojnë me paqartësi, ne nuk e kapim 2027-ën dhe ne nuk e dim çfarë ndodh në Europë. Atyre i ka ndodhur një tronditje nga gjërat e tjera që kanë ndodhur, që janë fokusuar tani dhe thonë, po, po, duhet t'i marrim dhe Shqipërinë dhe Malin e Zi brenda tani me herë sa më shpejt në 2027-ën, t'i mbyllim dhe brenda 2030-ës, se mbasi mbyllim negociatat, shkojmë pastaj parlament në parlament, që ngrejnë dorën 27 parlamente thonë e duam Shqipërinë brenda. Që ajo do jetë një histori emocionesh të jashtëzakonshme, kur të gjitha parlamentet një nga një të ngrenë dorën, që të fusin brenda shqiptarët dhe Shqipërinë, që deri përpara jo shumë kohësh i shihnin si i dinin për njerëz me bisht. Kështu që prandaj nuk ka këtu demokrat e nuk ka socialist. Këtu është momenti në histori kur Partia Socialiste është forca e duhur në kohën e duhur dhe në vendin e duhur. Mund të kishte qëllu Partia Demokratike, siç qëlloi atëherë. Siç qëlloi atëherë, se unë se votova, se e dija, e shifja, që një ditë jam fut vetëm në atë foleun. Një ditë, ditën që u shpall të qyteti studenti, 40 minuta më mjaftuan, ja ndjeva erën ika. Por ama ishte partia që qëlloi në kohën e duhur, në vendin e duhur dhe s'kishin ku shkoshin tjetër shqiptarët përveç se t'ia jepshin votën asaj partie që të ndryshonin komplet sistemin. Tani këtu ne shumicën e kemi. Po ne na duhet një shumicë shumë më e fortë, jo për vete, po për të konsoliduar mesazhin me Bashkimin Evropian. Dhe prandaj dhe mesazhi ynë i Shqipërisë 2030 lidhet me Bashkimin Evropian, prandaj edhe gjithë kjo, sepse në ndërkohë ata na shohin për ditë. Ne jemi me patronazhistë nga mbrapa, se thon patronazhistë e Partisë Socialiste s'janë asgjë fare. Patronazhistë që ka Bashkimi Evropian, që na rri nga mbrapa çdo ditë, e bët këtë se bët këtë. Çdo të hënë, çdo të hënë, dy ministret tona të shtetit shkojnë atje. Atje. Edhe ulen atje dhe japin llogari. Çfarë keni bërë për këtë? Çfarë keni bërë për atë dhe jo çfarë keni bërë? vitin e fundit, ça keni bërë javën që kaloi. Për çdo javë ka punë që bëhen dhe ka llogari që jepet dhe ka dhe detyra që merren, këtë këtë shifeni se nuk e keni bërë tamam, këtë tjetrën mirë, do vazhdoni me të tjetrën, çdo javë. Patronazhist. Dhe edhe këtë e ndjekin. E dinë ata. Nga afër. Dinë çfarë për çfarë po luftojmë ne, dinë patjetër për çfarë lufton këneta, dinë patjetër se ça janë moçalet e të tjera e të tjera, dhe në fund do bëjmë vlerësimin. Ça tha populli shqiptar? Dhe, dhe populli shqiptar duhet të na japin ne mundësinë. Mua që shkoj edhe trokas atje derë më derë dhe të gjithëve ne i themi pat, ishte votë për Europën. Votë për Europën e konfirmuar. Dhe këtu s'ka rëndësi fare, jo më pëlqen Edi Rama, s'pëlqen Edi Rama, jo po se ke rruga ime, kanali nuk u bë, se iu bë kanali atij tjetrit, jo po se Arifi nuk më foli kur kaloi ke liqeni, këto janë të gjitha shumë të rëndësishme. Por ama, këto nuk janë asgjë në krahasim me këtë që po flas, sepse ky është shpëtimi ynë kombëtar. Është shpëtimi kombëtar nga hijet e historisë tonë. Ne nuk na janë ndarë hijet e historisë tonë. Dhe po ju jap një shembull shumë të thjeshtë. Ne sot për herë të parë si popull, si milet, që kur u ndamë nga Perandoria Otomane, kemi kaluar në lloj-lloj rrugësh, kemi jetuar në lloj-lloj sistemesh dhe regjimesh, për herë të parë kemi një situatë ku barazia para ligjit duket mundësi reale. Për herë të parë. Për herë të parë sot populli shqiptar shef njerëz lidhur me pushtetin politik që merren, hetohen nga prokurorë të pavarur, gjykohen nga gjykatës të pavarur, nuk ka rëndësi fare se çfarë mund të ketë brenda këtij procesi, gjëra që nuk shkojnë, gjëra që janë çudira në vete, por kjo s'ka pikë rëndësie. Për herë të parë dhe kjo është ana historike e çështjes. Tani si kujtoni ju dhe si dhe ne nuk do t'i lëmë shqiptarët të kujtojnë se kjo punë u krye, se doli Altin Dumani. Nuk është puna se doli Altin Dumani, që ka të gjithë respektin dhe solidaritetin tim dhe tonë për punën që bën, por edhe për sulmet kafshërore që ka marrë familjarisht dhe kërcënimet e të gjitha bashkë me jo të gjithë atje, po me një pjesë prokurorësh atje. Altin Dumani ka qenë aty. Prokuror nuk e di sa vjet ka. Dhe dhe virtytet s'besoj se i erdhën nga reforma. I ka pas, se njerëzit o i kanë o s'i kanë. Pse nuk thirri Altin Dumani në një politikan gjithë ato vite që ishte prokuror, t'i thërriste, të thoshte, hajde këtu jete. Pse nuk e hetoi? Pse nuk doli në një gjykatës që thoshte, bjermë këtu Altin se do ta gjykoj unë? Zero. Jo thirrur. Jo hetuar, po as thirrur. Sepse nuk është çështja e Altinit apo e X-it apo Y-it, është çështja e shpatës. Nuk kishte shpatë në dorë Altini. Shpatën në dorë e kishte pushteti politik. Atë shpatën E kam thënë ma sillni atë, ma, mos ma ndani atë zonjën e drejtësisë se më myt e keni këtu, që kërkojnë që. Atë shpatën që ka në dorë zonja e drejtësisë, që është statuja simbol historikisht e drejtësisë, e mbante në dorë pushteti politik që nga 1912. Zogu mreti e kishte shpatën e drejtësisë dhe thoshte e merrte gjykatësin, thoshte ma kapi çik këtë. Ky po më lu bishtin, merre e fute çik në burg. Pastaj nuk diskutohet në kohën e diktaturës komuniste. Dilshin ministrat armiq edhe ishin prokurorët dhe gjykatësit që merrshin urdhrin edhe e kishin ata shpatën në qafë këtu, pastaj i fundit i burgosur politik për turpin e botës në Shqipëri ishte mbasi shqiptarët votun liri demokraci, Fatos Nano. Pse? Se shpatën e kishte bufi kënetës. Dhe atëherë shumicës i dukej sikur ishte oqean këneta. Më pas u kalb fare situata, këtu u vranë njerëz në rrugë, protestues, komplet të pafajshëm, bjere këtu, ja, shpata. Këtë shpatën këtu, të zonjës drejtësisë, Nuk e ka pas drejtësia shqiptare. Peshoren jo e jo, peshoren dhe sot e ka e ka të lëkundur, se kemi njerëz më të rëndësishëm këtu që kanë telefonata për të bë. Hezë. Edhe sytë e mbyllur nuk i kanë akoma, nuk diskutohet se shofin Por ama prokuroria, duke fillu nga SPAK-u, shpatën e ka të vetën. Dhe kjo është vetëm vullnet i yni. Tani, pse unë them që hyrja në Bashkimin Evropian është shpëtim? Edhe për këtë, për barazinë para ligjit. Sepse ja ku jemi sot. Vjen, po vjen 11 maj, ne i themi shqiptarëve votoni këtu, që shpatën të vazhdojë ta ketë drejtësia dhe mos vijë ta marri pushteti politik prapë. Sepse nga ana tjetër, këneta i thotë nëpërmjet bufit dhe gjithë kukumjaçkave, i thotë ne në datën 12 do të çlirojmë TikTokun dhe do shkrijmë SPAK-un. Pra nuk është e garantuar. Shqipëria, nuk janë garantuar shqiptarët që çfarë ndërtohet sot nuk prishet nesër. Se këtu kala, nuk është rastësi që Kalaja e Rozafës është mit legjendë shqiptare, nuk është legjendë franceze. Ndërto ditën dhe prish natën. Ndërtoi Dash Sula i shkretë gjithë atë parti atje në Peqin edhe i shkun ja prishën natën. U gdhinë n'mëngjes, ja kishin marrë partinë. Ja vodhën partinë natën. Dash Sulës. Gjithë ajo parti atje, nga ngel tashi. S'dihet kush do t'i hajë ato kokrra gruni, se gjeli i detit meti pa parti. Se unë për veten time gjel deti e kam kompliment, se është, është në fushë thatë, se tjerët janë në llucë. Se mund të thush ça dush për atë, po ato që ka i ka. Futja në Bashkimin Europian e bën të pamundur, komplet të pamundur që të dali buf kënete, apo të dali një skifter, apo të dali një dhelpër, apo të dali një ujk, apo të dali një kalë qyqeje nesër e të thotë jo se do ta kthejmë ne mbrapsht. Nuk kthehet më mbrapsht. Atje garantohet që s'ka më, sepse futesh në një familje, bën krushqi me një familje të madhe që nuk të le me lujt më. Nuk të le me siç janë këtu, familjet në kala që nuk lejnë me lujt, e di e vis. Nuk të le me lujt më. Kjo është BE-ja. Dhe për këtë i duhet shqiptarëve. Që të mbyllet ky film, jo po kush e do drejtësinë, e do ky e do ai, kush e kontrollon, e kontrollojnë këta, e kontrollojnë ata. Jo po Rama po bën kështu, jo po ai tjetri po bën nuk, këto mbarojnë. Ama sa pa u fut atje, ka shumë rëndësi se kush qeveris këtu. Ka shumë rëndësi se kush qeveris këtu. Dhe unë marr shembullin e TikTokut. Kur ne bëmë këshillimin me 65.000 prindër dhe mësues, 95% e tyre thanë mbyllet TikToku. Tani 95% nuk janë socialistë. Shumë më tepër se 5% janë demokratë që kanë mbet jetim, por që prap s'kanë ku shkojnë edhe rrinë atje mas kënetës, dëgjojnë zhurma atje. Janë dhe të tjerë që nuk votojnë për ne. Por ama, pse? Sepse menduan si prindër. Nuk menduan si demokratë si socialistë. Dhe pavarësisht se isha unë që shkoja nëpër ato takime, aty ishin lloj-lloj. Nuk e kishin mendjen fare ke partitë. Nuk i dukesha unë fare si gogol i palës tjetër. Po më shifshin si njeriun që ka drejtimin e qeverisë dhe përfaqësuesin e qeverisë që ka mundësi t'i shpëtojë nga ajo mortje që ishte fut fëmijëve në trup. Edhe 95%. Vendosën për fëmijët. Tani pikërisht këtë gjë duhet bëjnë në 11 maj. Duhet vendosin për familjen dhe për fëmijët. Pse? Kush ka fëmijë, një prind që ka fëmijë në shkollë sot. As nuk duhet ta diskutoj fare që 11 maj duhet jo vetëm që të shkojë në votim, por të investoj që ne të hymë BE. Dhe në BE Shqipërinë e fus vetëm unë me ju, nuk e fusin dot ata të tjerë. Nuk e fusin dot, është e pamundur. Nuk ndodh. Nuk ju hapin derën një herë para punës. Se janë për libër, nuk janë për fushate, nuk janë për t'i tregu, janë kismet për libër, gjithë akrobacit për të kriju dhe lidhjet personale me të gjithë për t'i pas në telefon të gjithë liderët e Europës, që nuk ka bë vaki ndonjëherë. Edhe për ça, për punë personale, për këtë punë. Për këtë punë. Dhe duhet shkojnë ta investojnë votën atje thjesht për interes. Në qoftë se nuk ju interesojnë këto punë të drejtësisë, nuk ju interesojnë punë të lirisë individuale, nuk ju interesojnë fare të tjera, duhet ju interesojë pashaporta e Bashkimit Evropian, që fëmijëve të vet, kur të bëhen 18 vjeç, që duan të shkojnë të studiojnë, t'i thonë, urdhëro, të keqen babi demokrat, pashaportën e ke europiane, shko studio, student europian, jo student i huj atje, jo me tarifa ekstra, jo kuota, jo dreqi, jo i biri, student europian, shko ku dush. Kaq. Qoftë dhe për kaq. Që mos flas për shqiptarët në Greqi, që akoma sot thonë një pjesë i kanë, një pjesë tjetër nuk i kanë. Kur do na jepni pashaportë? Ne nuk mund t'i japim pashaporta greke atyre se nuk jemi ne qeveria e Greqisë, po ama ne mund t'i japim atyre pashaportën e BE-s. Dhe në momentin që ata marrin pashaportën e BE-s, ata nuk kanë nevojë fare për pashaportën greke, më gjithë nuk kanë nevojë sepse janë në BE qytetarë të BE-s. Dhe ti je qytetar i BE-s, do të thotë kur je student, s'ke asnjë dallim, trajtohesh njësoj. Kur shkon në kufi, nuk të thot dot dilni, dili çika ne, ka i korridori jon atje. Ndërkohë që këta italianët avullojnë gjithë. Hikin me ato, futen nga ajo vrima me yjet e verdha edhe avullojnë. Ne llocim atje nga ajo llamarina, të tjerët. Edhe del ai polici, sheh pashaportën, e ve ke drita, ku po shkon, kush s'ka ftu, sa lek ke me vete, njeh njeri, s'njeh njeri, ke rezervim hoteli, kur do ikësh? Pa hy akoma. Kur do ikësh? Kjo mbaron. Por, më e rëndësishme se kjo, se hajt mos. Ça s'kemi duru, ne? Është që ne kur hymë brenda, ne nuk rrim dot atje. Se ne kemi drejt me lëviz. Po jo me ndalu, ne duhet jemi xhiro. Me ndalu nuk ndalojmë dot. Për të ndalu duhet me kërku azil, duhet me ik me u mshef, duhet me ndru emrin. Kurse me pashaportën e BE-s ndalon ku të dush. Ku të dush. Shkon troket ku të dush. Kërkon punë ku të dush. E gjen se gjen, po se gjete kthehesh prapë në shtëpi, nuk rri të flesh poshtë urës. Nuk je një fëmijë që thu, ore, është hera e parë, unë s'kam mundësi se pagova kaq lek për të kalu, për të kalu me anije atje, me ato komerdare, gomone atje, kështu që unë do shkoj të bashkohem me krimin, kthehesh prapë dhe shkon prapë. Dhe nuk të del në një vend, shkon në vend tjetër. Shkon në vend tjetër. Dhe kur larg qoftë ke nevojë për mjek, nuk rri në mëshirën e çajit të nxehtë. Shkon ke mjeku dhe je dhe trajtohesh njësoj si rezidentët e atij vendi ku je. Dhe rimbursohesh. Siç rimbursohen ata, rimbursohesh dhe ti. Dhe nëse je diku që s'ka ambasadë shqiptare, ke nevojë për diçka, ambasada më e afërt e BE-së është ambasada jote. Shkon atje dhe të marrin ata në mbrojtje dhe merren ata me ty. Edhe në Europë, ku ne s'kemi ambasadë në çdo vend, po edhe jashtë Europës. Tani këto kur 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 mundësia është që këto të bëhen realitet në një mandat. Tashi për çfarë do ta hudhësh atë votë? Për çfarë do ta hudhësh tjetër atë votë? Për çfarë të duhet ajo votë kur një herë në jetë të jepet kjo mundësi që ta investosh edhe ti të thush po? Për kalamajt e mi dhe për veten time dhe për urda. Kjo është. Ka shqiptarë që s'shkojnë dot në Greqi? Po. Jo po nga je, jo po ku je. Me pasaportën e BE-së dhe s'ke më fare asnjë problem. Me pasaportën e BE-së, Shqipëria bëhet e madhe sa BE-ja. BE-ja bëhet e vogël sa Shqipëria. Pa llogaritur pjesën e të mirave. Ne flasim për bujqësinë, për mbështetjen e bujqësisë etj etj, do t'i kemi bërë, ne kemi bërë, do bëjmë akoma etj, do t'i flasim gjitha këto. Por kjo është kryesorja. Sepse çado që të bëjmë ne, ne 300 milionë euro ekstra për bujqësinë në vit nuk i gjejmë dot. Ekstra. Grant, jo kredi. Nëse futemi në BE, i kemi çdo vit. Në 10 vjet e kusur BE-ja total na ka dhënë ne për bujqësinë më pak se 200 milionë euro. Total. 300 në vit. Në 10 vjet BE-ja në total na ka dhënë ne diçka më shumë se 1 miliard. Flas mbështetje. 1 miliard e kusur në vit si anëtar. Sepse ajo është një familje e madhe ku njësoj si në familjet tona ka më të mëdhenj, ka më të vegjël. Aty më të mëdhenjtë janë kontribues. Se BE-ja ka shumë gjëra të tjera, nuk ka vetëm parat. Dhe Franca, Gjermania, etj etj, Holanda e me radhë që japin, Suedia që japin më shumë se ç'marrin financiarisht, patjetër kanë interesa të tjera, tregu etj etj. Dhe ka përfitues që marrin më shumë se ç'japin, se s'kanë ça japin më shumë, siç do jemi ne. Dhe përfituesit marrin një buxhet ekstra që të rriten, të forcohen dhe të vinë vetë. Greqia pa BE-n, Greqia pa BE-n nuk do ishte kjo që është. Kurrë. Pa llogarit këto Polonie, Çekie, Hungarie që ishin. Prandaj, mesazh, ky mesazh duhet të jetë shumë i qartë për të gjithë. Ndërkohë që për pjesën tjetër, ne kemi shumë arsye të forta për të kërkuar mandatin e katërt, edhe sikur mos ishte kjo gjë e madhe në mes, që kjo duhet t'i fshijë të gjitha, dhe njerëzit duhet të thonë, ok, kjo s'shkon, kjo s'shkon, kjo s'shkon, por ama këtë të BE-së duhet ta kapim patjetër, këtu, këtu duhet të sillemi thjesht si shqiptarë, nuk kemi asnjë lloj ngjyre, asnjë lloj diskutimi, thjesht si shqiptarë. Pa votë patriotike. Dhe arsyeja pse duhet çuar te Partia Socialiste nuk është se po mos ishte kjo gjë, prapë unë të njëjtën gjë do thosha se jemi më të mirë se të gjithë tjerët, por në këtë rast sepse Partia Socialiste është forca e duhur në vendin e duhur në kohën e duhur. Kështu ka qëlluar fati dhe kështu janë lidhë yjet në këtë moment. Mund të kishte qenë Partia e Dash Sulës. Ajo e reja që do bëjë Dashi. Po jo qëlloi Partia Socialiste. Duhet çu vota aty. Duhet kapërcy kjo. Dhe më vjen shumë mirë që po kapërcehet në disa pika. Kemi në listat tona kandidatë edhe në listë mbyllur që vijnë. Direkt nga ana tjetër, dekanen e, e Fakultetit Ekonomik të Universitetit të Vlorës, e kemi nga çadra. Vinte atje, Rama ik. Sot është në listën e mbyllur, sepse gjërat evolojnë, çadra në 2017. Nuk, Luli nuk evolon. Sepse është i përsosur dhe nuk ka ça evolon. I përso, i lindur i përsosur. Një njeri të cilin gjumi e do aq shumë sa e ma për vete, është i përsosur. Ka njerëz që thonë lindin me këmishë. Luli ka lind me këmishë nate. Por nuk janë të gjithë kështu. Ja, një është ai, njësh. Dekania më çonte një mesazh me fotografi, një grup i madh të rinjsh aty të FRPD-së. Ata mund të mos bëhen socialistë. Ata nesër në momentin që që mileti demokrat del nga këneta, se thahet këneta, s'e di kur do thahet ajo kënetë, po nesër mund të kërkojnë alternativën e tyre, po këtu Partia Socialiste është një shtëpi e hapur, nuk është një shtëpi ku të ku duhet të japësh provim para se të hysh, a e di a s'e di programin. Këtu ne i kemi, kemi edhe të kuq fare, kemi edhe rozë, kemi edhe pak më bojëqielli. Duhet të jemi të hapur edhe për blunë. Siç është nga e kuqja deri te bluja gjithë gama nga ngjyra e flamurit tonë ke ngjyra e flamurit BE. Duhet të jemi të hapur, rëndësi ka që njerëzit të kenë dritë në sy për Shqipërinë. Kjo është partia jonë. Ne nuk jemi këtu për të mbyllë derën edhe për të... E, e bëjmë këtë gjë, e majmë derën mbyllë nëpër territore, aq sa njerëzit thonë, por sot jemi këtu për t'i thënë gjithëve mirë se të vini. Përveç, përveç salamandrave të kënetës dhe kukumjaçkave, ata nuk kanë vend këtu. Nuk kanë vend këtu. Kurse Dash Sula duhet të, të hyjë në një proces se mund të jetë dhe një ditë edhe Dash Sula. Po për momentin duhet të dezinfektohet. Duhet dezinfektohet. Siç janë ato, si bëjnë ato, kush merret këtu me pula, që futen në karantinë. Shpendët, se kanë, mbajnë shumë shpendët nga këto. Ai është Inat mund ta kesh sa të dush, po hakun duhet t'ia japësh që me thënë të drejtën, aty një njeri me ulërima për ditë, për komunitetin e vet, për miletin atje, s'e kanë ata një dytë aty si ai. Po duhet të heqi gjithë morrat e kënetës. Aty të mbyt morri, është tmerr. Tmerr. Kështu që më tha njëri e tha, ore tha, po ç'e kanë këta këtë punë, tha gjithë s'rri dot pa dalë protestë. I thash, po kruhen, kruhen, se i myt morri, nuk rrin dot, nuk, nuk ulen dot që të menojnë. Kruhen edhe agjitohen. Myt morri. Ça t'i bësh? Edhe bufi rri atje, mbi kokë edhe. Mirë, unë them ta mbyllim, do, do kemi, do kemi uh, së shpejti dhe atë uh, gjithë manifestin e gjithë gjërave që themi, do objekti, objektivat e programit tonë të 2030-ës, objektivat, se thonë s'kemi program, jo, që program, si s'pasim program? Jo, se ti ke vetëm timone, ke vetëm tepsie, tashi ke nxjerrë kënetën, po këto janë lezeti i fushatave, se si ti ja shpjegosh, si të merresh seriozisht e ti thush zoti filan, ç'është zoti? Buf kënete atje zoti. 800 vjet aty, zoti filan. Se, ka zotni që rri 800 vjet edhe mban peng gjithë dynjanë? Duhet të jesh Buf, që të hash ça të vjen rreth rrotull edhe të thush, o, këtu me mua ju hongra. Shumë faleminderit.